Partia Demokratike do të regjistrohet në zgjedhje. Komisioni i ankimimeve rrëzon vendimin e Celibashit dhe njeh Ali Beajin si kryetar. Partia Demokratike reagon ashpër ndaj Celibashit dhe shpall non grata Mergoditje Berisha dhe përpjekja e tij për t'u regjistruar si PD. Presioni i Bashkimit Evropian dhe Shqipëris ka sjell që Tirana të pezulloj dhënjen e pasaportave të arta ose të shtetësis në shkëmbim të pagesa dhe apo investimeve në blerje prona. Shefi i diplomacisë Evropiane, Josep Borrell, i ka deklaruar këto sot në Tiran, ndërsa Kryeministri Rama tha se vendimi është pezulluar deri në një moment të dytë. Arrestohet kryebashkiaku i Bulqizës, Lefter Alla, pasi akuzohet për favorizime në tendera. Oficer të byros kombëtare të hetimit e zbarkuan në zyrat e bashkisë mbrëm duke ushtruar kontroll dhe prangosur dhe 7 zyrtar të tjerë. Mes tyre, edhe nën kryetaren e bashkisë. Agentët sekuestruan sot në orët e para të mëngjesit dokumenta në zyrat e kësaj bashkie. Arrestimi vjen një muaj para fillimit të fushatës. Mirëmbrëma të gjithëve dhe mirë se erdhët. Jemi në Newsline, unë jam Vjol Gjafaj, si gjithmonë do të jemi bashkë në vijim me zhvillimet kryesore të ditës deri në këto momente. Komisioni i ankimimeve dhe sanksioneve ka rrëzuar vendimin e Ilirian Celibashit dhe ka pranuar regjistrimin e Partisë Demokratike në zgjedhje me firmën e Enkelejt Ali Beajt. Vendimi i ndërmjetëm u mor me 4 vota pro dhe 1 kundër, ndërkohë Berisha mbetet sërish jashtë pas rrëzimit të kërkesës së tij edhe nga kastashmë. Me 4 vota pro dhe vetëm 1 kundër, Komisioni i Ankesave në KQZ vendosi ta regjistrojë PD-n në zgjedhje, duke i dhënë rolin e kryetarit Enkelejt Ali Beajt. Pranimin e pjesëshëm të kërkesës ankimore numër 32 të ankuesit Partia Demokratike përfaqësuar në seancë nga zoti Indrit Sefa. Ankuesi Partia Demokratike përfaqësuar nga zoti Indrit Sefa të depozitojë në KQZ dokumentacionin shtesim poshtë. Deklaratën si pas shkronjës bëtë të pikës 2 të njeni 64 të kodit zhjedor, me të dhenat për nën kryetarin zotin Enkelejt Ali Beajt në cilësin e kryetarit të komanduar. Në këtë mënyrë, anullohet vendimi Ilirian Celibashit i cilin nuk pranoj të registron të PD-n pa firmën e Lulzim Bashës. Kas, ra dakord me krye komisionerin, vetëm në një pikë, që Sali Berisha nuk ka asnjë të drejtë mbi Partinë Demokratike. Por ky vendim i Kolibeles ka pasoja të forta politike. Enkelejt Ali Beajt duhet të gjejë kandidat për kryetar bashkie në çdo qytet të vendit. Sali Berishës i duhet të dorëzojë emrat Ilir Metës e të shpresojë që demokratët do ta harrojnë logon e në 14 maj do të kenë me vete fotografinë e tij kur të votojnë. Në këtë mënyrë Garas postohet nga me socialistët në brenda vetes, duke dhënë një parashikim paraprak se kush i humbet zgjedhjet në 14 maj. Por ky vendimi Kolibeles tregon një ndarje të re, atë të shumicës me ish të besuarin e saj në zgjedhje Ilirian Celibashi. E për këtë socialistët kanë një aleat të ri, Partinë Demokratike. Lajmi i fundit, por i parëndësishëm, është se Lulzim Basha mund të vazhdoj të flej. Për ABC News, Esiona Konomi nga Komisioni Qëndrori Zgjedhjeve. Do të qëndrojmë gjërësisht të këvendim i sotëm i kasit, por edhe të qështja e regjistrimit të Sali Berishës dhe kandidatëve të ti në zgjedhjet e 14 majit. Në një lidhje të drejtë për drejtë me studion, kam zotin Ivi Kaso. Mirëmbrëma, zoti Kaso. Mirëmbrëma, faleminderit, tepsen. Të lutem, do doja të nisja me një koment për sa i përket këtij vendimit të sotëm të kasit, të komisionit të ankesave. Ka hedhur poshtë vendimin e kryekomisionerit Ilirian Celibashi, vendos të regjistroj Partinë Demokratike në zgjedhjet e 14 majit, një Enkelejt Ali Beajt si kryetar të komanduar të kësaj force politike, edhe ato dy dokumentat të cilat nga Celibashi u vlerësuan që mungonin në dokumentacionin e paraqitur dhe që donin pa tjetër firmën e kryetarit, do pranojnë me firmën Ali Beajt. Sa kaq,
Berisha mbetet të sërish jashtë. Edhe njëherë nuk keni të drejtë të përdorni asnjë nga simbolet e Partisë Demokratike në zgjedhjet e 14 majit. Ishte apeli në fillim, ishte KQZ-ja dhe Kasi sot. Një koment shkurt për vendimin e Kasit, me që ky ishte fillimi i pyetjes. Mungoj vetëm që ta shpallin president të Republikës deputetin Ali Behaj, sepse në të njëjtën mënyrë siç vendosën të dilnin jashtë agrave, kompetencave, kërkesave të palëve, asaj që nuk ka vendosë gjukata e tjera e tjera, pra morën i dhan lirin vetës që të përcaktorin me antë një vendimit të Kasit, që nuk është tjetër vese një pjesë e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, kryetarin qoftë ky i komanduar i një partie, po aq mirë me të njëjtat kompetenca mund ta kishin shpallë president Republike. Nuk do ndryshonte asgjë. Një vendim skandaloz ky, i marrën te kalim të kompetencave, i marrën te kalim të jurisdiksionit të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, që del mbi atë çka vetë kërkusit kanë kërkuar si te komisioneri shtetëror i zgjedhjeve, ashtu dhe pranë këtij organit Kasit, ku ase kanë kërkuar një gjë të tillë, i cili sigurisht do të ankohet dhe tregon edhe një herë nëse do të ishte nevoja për ata që ndjekin zhvillimin politike në vend, se sa qesharake dhe turpshme është bërë kjo histori e vulës partisë më të madhe të opozitës, tashmë qartazi të marr peng nga kryeministri. Për sa i përket pjesës dytë pyetjes tuaj, Berisha ja zgjedhjeve, thotë ju, nuk ka pretenduar ndonjëherë Sali Berisha të regjistrohet në proces zgjedhor. Ka një kërkesë të Partisë Demokratike, të asaj Parti Demokratike, të cilët vetë demokratët kanë përcaktuar si tillë, duke i përcaktuar ata me vot të lirë organet të tyre legjitime, që të regjistrohej në një proces zgjedhor. Kërkesë e cila në mungesë një vendimi final nga kolegji zgjedhor, është ende në procedurë. Pra nuk ka as Sali Berisha, as Rithem Elim, as kënd tjetër i cili kërkon për hir të një ambicie vetjake ose për një interes vetjak të futet në një proces zgjedhor. Përkundrazi, ka një pjesë të mirë, pjesën më të madhe të opozitës, e cila kërkon që të përfaqësohet në procesin zgjedhor me anë të organeve të tyre legjitime. Dhe si e tillë, edhe përpjekjet institucionale, por dhe përpjekjet e tjera në rrafshin politik nuk kanë për të munguar. Kërkesë e cila sot nga Kasi u hodh poshtë. Sigurisht kjo kërkesë sot nga Kasi u hodh poshtë, siç e thash, Kasi nuk mori përsipër sot që të zgjidhej një mosmarrveshje zgjedhore, siç do të ishte në tagrin e tij, në atë që i ka përcaktuar Kuvendi i Shqipërisë, por i dha vetes atribute për të përcaktuar kryetar, të komanduar, të pakomanduar, të emëruar të një partie politike, gjë që as gjykata, të cilën ju referuat në fillim të pyetjes tuaj, nuk ka guxuar që ta bëjë. Kështu që kjo tregon, siç e thash përpara, sa qesharak është fjala më e pakët që mund të përdoret për vendimin e sot. Gazmend Bardhi e ka cilësuar se non grata Celibashin. Menjëherë pas vendimit i cili u dha nga Kas dhe tha që ne nuk kemi më besim që Komisioni Qendror i Zgjedhjeve do të bëjë një administrim të paanshëm të zgjedhjeve të 14 majit. Është Celibashi edhe për ju non grata? Tani e kuptoni edhe vetë nga pyetja juaj sa qesharake, gjithashtu është bërë kjo histori e non gratave, derisa dhe ish sekretari i përgjithshëm i një partie shqiptare, qoftë kjo edhe partisë më të madhe opozitare, fillon edhe shpallë non grata. Kështu që nuk kam koment tjetër, për këtë nuk mund të kem koment tjetër përveç këtij që bërë. Mirë, ndërkohë ka pasur një tjetër reagim edhe nga Enkelida Alibeaj në fakt, për sa i përket vendimit të sotëm, e ka quajtur një vendim që Kaspra konfirmon në detyrimin ligjor për të regjistruar Partinë Demokratike, po ju atë citoj në fakt. Në zgjedhjet lokale të 14 majit, Vonesa gati 2 javore për këtë proces, me autor kryekomisionerin Celibashi, është një dëm i cili është bërë demokratëve dhe shqiptarëve nga zgjatimet e politikës së vjetër në institucionet e pavarura kushtetuese. Ndërkohë që edhe një herë i ka bërë thirrje kandidatëve të Partisë Demokratike, kandidatëve të Foltores të bashkohen, jeni demokrat, hajdeni të futemi të gjithë në një sigël, kemi Edi Ramën kundërshtarin politik. Unë besoj që duhet fliste pak më mirë njohje, ashtu si që mbyllë fjallën, në ti duhet fliste pak më mirë njohje për ata cilët përkundër edhe vendimit të apelit të para dy jave, sot qartazi e komanduan si kryetar partije, kështu që pjesa e fundit përballja me regjimin, besoj që do t'i shkonte edhe një pjesë mirënjohje, domethënë për vendimarrjen e sotme. Për sa i përket demokratëve, demokratët i kanë zgjedhur kandidatët e tyre dhe qartazi kandidatët e demokratëve do të garojnë në këtë proces zgjedhor. Mundet që për hir të siglës dhe të vulës marr peng nga pushteti
të mos jenë në gjendje të garojnë me siglën dhe vulën që gjithë demokratët njohin, por gjithë demokratët din kush janë kandidatët që ata vetë kanë përzgjedhur dhe që ata vetë do t'i mbështesin me votë në këtë proces zgjedhor. Mirë, para se të kalojmë edhe te koalicionet dhe mënyra se si kandidatët e foltore së rithemelimit do të jenë pjesë e garës së 14 maj, të dua të di pak edhe hapat që do ndiqni pas vendimit të kasit sot. Atëre, hapat politik janë përcaktuar nga vendimarrja e organeve më të larta drejtuese të Partisë Demokratike. Përsa i përket hapave juridik, ato kanë filluar që me paraqitjen e kërkesës përpara komisionerit. Do të vazhdojnë, siç vazhduan në proces ankimor në KAS, dhe gjithashtu do të vazhdojnë edhe në kolegjin zgjedhor me ankimin përkatës ndaj këtij vendimi grotesk. Përsa i përket procedurave të tjera për regjistrimin e kandidatëve, besoj që ato janë bërë me dije qoftë edhe ditën e djeshme me anë të formalizimit të koalicionit, i cili është paraqitur brenda fatit ligjor në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, koalicioni i cili ka marrë gjithë tagrat dhe kompetencat që të paraqisë kandidatët në emër të vet, sikund do të paraqisë edhe listat për këshilltar bashkiak. Mirë, ishit shumë kreativ në fakt përsa i përket atyre zgjedhjeve që gjetët për të futur në zgjedhje. Keni bërë dy koalicione, një e keni me Metën, ku do prezantoni kandidatët tuaj për kryetar të bashkive, pra kandidoni për kryetar të bashkive në koalicionin që keni me Metën, dhe në krahun tjetër keni një koalicion në Ballin Kombëtar që keni antarët për këshillat bashkiak. Praktikisht jeni në garë edhe me Metën? Nuk e di çfarë veprimi i referojnë ju kur parashikoni që kandidatët e opozitës bashkuar për këshillë bashkiak do të paraqiten me koalicion të ndryshëm. Unë nuk di që të jetë paraqitur as listë kandidatësh për kryetar bashkie me një koalicion dhe aq më pak një listë këshilltarësh për të njëjtat njësitë qeverisës vendore me një koalicion tjetër. Kështu që gjithë kjo është një spekulim mediatik, të cilin jo vetëm nuk kam pat kohë ta ndjek dije, por edhe as mund të jap përgjigje, për sa kohë merr përsipër të parashikoj 10 ditë para përfundimit të afatit se si do të regjistrohen kandidatët tanë. Kështu që po mirë, po ju pyes atëherë zoti Kaso. Çfarë është ky koalicioni që keni bërë me Ballin Kombëtar dhe çfarë do të thotë koalicioni që keni bërë me Metën? Praktikisht si do funksionojë? Ka një vendimarrje politike të Kuvendit Kombëtar, të Këshillit Kombëtar, më fal, siç e thash, i cili është materializuar në koalicionin që është firmosur ditën e djeshme me Partinë e Lirisë, me Partinë Demokristiane dhe Partinë Bashkimit për Drejtet e Njeriut, i cili është koalicioni i vetëm në të cilin Partia Demokratike është angazhuar që të marrë pjesë. Dhe në kuadër të këtij koalicioni do të paraqisë si kandidatët për kryetar bashkie, ashtu dhe listën unike, siç e imponon ligji, të kandidatëve për këshillat bashkiake. Për sa i përket koalicionit tjetër të regjistruar, nëse i referohen i koalicionit të cilin kanë ndjekur dije mediatikisht është regjistruar, nuk më rezulton që Partia Demokratike të jetë pjesë e këtij koalicioni, dhe aq më pak të ketë një marrëveshje me këtë koalicion për të bërë një veprim të caktuar elektoral ose tjetrin. Marrëveshjen qartësisht për sa i përket koalicionit, Partia Demokratike e ka me Partinë e Lirisë, Partinë Demokristiane dhe Partinë Bashkimit për Drejtet e Njeriut, i cili përbën, le të themi, jo vetëm angazhimin ton solemn politik, por përbën dhe angazhimin elektoral të materializuar qartë në dy faqet e para të marrëveshjes, ku në 8 pikat mirë përcaktuara merren përsipër detyrime dhe përgjegjësi së bashku. Dhe do të shihni në përfundim të afatit ligjor se si do të konkretizohen të gjitha këto përgjegjësi. Njëri nga koalicionet, më korrigjon nëse jam gabim, njëri nga koalicionet a ka dhe firmën e 3 deputetëve të foltore së rithemelimit? Atëherë, unë nuk di që në Kuvendin e Shqipërisë të ketë deputet përcaktuar si deputet të foltores ose të rithemelimit. Po tani nuk dim as si të quajmë se përsa kohë Partia Demokratike Zyrtare është shëtur pjesa tjetër. Kemi një sfazim terminologjie të cilën ju e keni të impostuar nga linja juaj editoriale. Jo, ne e kemi më shumë këtë, zoti Kaso, të lutem, më shumë këtë e kemi për ata që na dëgjojnë që të kuptojnë për kë po flasim, se janë dy grupime tani dhe ju jeni koshent që janë dy grupime. Ju keni terminologjinë tuaj për shkak të linjës tuaj editoriale, që nuk përpiqem t'u korrigjoj, sikundër ju nuk mund të më impononi një terminologji e cila nuk është ligjore dhe nuk ekziston. Dakor. Nëse referoheni një koalicioni të formalizuar dije, po, në cilin Partia Demokratike nuk ishte pjesë, do të vëreni që marrëveshja e koalicionit është firmosur nga 3 kryetarë partie, asnjëri pjesë e Partisë Demokratike. Nëse i referoheni firmave mbështetëse të deputetëve, po, ka disa deputet të Partisë Demokratike, të dalë nga zgjedhjet si deputet të Partisë Demokratike, të cilët me një vendim unilateral të një anshëm
të një kryetari të komanduar të grupit të Partisë Demokratike, i ka përjashtuar nga grupi. Janë të lirë deputetët e Partisë Demokratike që të angazhohen me kë parti dëshirojnë ata, kjo brënda kuadrit legislativ si të rregullores kuvendit, ashtu dhe të ligjit elektoral zgjedhor. Pra s'ka një koordinim me ju? Si që thash, janë deputet të Partisë Demokratike, të cilët vetë deklarojnë në mbështetje të cilës do parti që ata dëshirojnë të japin në mbështetje në një proces zgjedhor. Angazhimi politik Partia Demokratike e ka me koalicionin në cilin ka firmosur kryetari i Partisë Demokratike, Sali Berisha. Mirë, falenderoj zoti Kasa, falenderoj që ishte me ne. Falenderoj juve. Ishim zotin Ivi Kaso në një intervistë për sa i përket të vendimit të sotëm të Komisionit Ankimimeve dhe Ankesave, por edhe si që thash atyre koalicioneve të lidhura nga Foltoria, nga Sali Berisha, në mënyrë që kandidatët qoftë për kryetar bashkish, por qoftë edhe për këshillat bashkiak të jenë pjesë e garës së 14 majt. Për të kaluar në të tjera informacione, krye bashkiaku i Bulqizës, Lefter Alla, u akuzua për favorizime në tendera dhe oficer të byros kombëtare të hetimit, mbrëmjen e dieshme kanë zbarkuar në zyrat e bashkisë, kanë ushtruar kontroll, kanë prangosur 7 zyrtar të tjerë, mes tyre edhe nën kryetaren e këtij institucioni, ndërkohë që agjentët ditën e sotme në orët e para të mëngjesit kanë sekuestruar dokumenta në zyrat e bashkisë dhe arrestimi kujtojmë që ndodh vetëm një muaj para fillimit të fushatës për zgjedhjet e 14 majit. Kreu i bashkisë Bulqizës, Lefter Alla dhe 12 zyrtar të tjerë janë arrestuar me urdhër të SPAK me akuzën e shpërdorimit të detyrës, falsifikimit të dokumentave dhe shkelje të barazisë në tendera. Sipas SPAK, Alla ka favorizuar dy kompanitë, Egland SHPK dhe BEIS SHPK, të bashkuara në një të vetme, për të fituar tenderin me vlerë 3 milion euro për ndërtimin e ujësjellësit në Bulqizë me një afat 10 mujor. Urdhër aresti për krye bashkiakun dhe zyrtarët e tjerë u lëshua mbrëmjen e së mërkurës. ABC News mëson se Lefter Alla u arrestua mëngjesin e së njëjtës në banesën e vëllait të tij në Bulqizë. Mes të arrestuarve është edhe nën kryetaria e kësaj bashkie, Enkelejda Leshi. Gjykata e posaçme kishte caktuar për 11 prej tyre në mungesë masën e sigurisë arrest me burg dhe për dy të tjerët arrest në shtëpi. Sipas SPAK, Lefter Alla në bashkëpunim me nën kryetaren e bashkisë Enkelejda Leshi dhe personat e tjerë kanë miratuar kriteret për të favorizuar firmën pjesëmarrëse në tender, por punimet kryeshin nga kompania OE 2AF Albania SHPK që rezulton në emër të Aqif Koneshës, i afërm i kryebashkiakut. Zyrtarisht, prokuroria posaçme thot se firma fituese paraqiste vetëm dokumentacionin dhe punimet realizoheshin nga kompania e Koneshës. Lefter Alla u arrestua 2 muaj para zgjedhjeve vendore që do të mbahen më 14 maj. E ju reporter ka seruar për ABC News arsyet e heqjes nga faqja e saj zyrtare të lajmit për ndikimin rus në një email zyrtar. Media Europiane ka deklaruar se ata kanë marrë një ankesë për sa i përket përmbajtjes së artikullit të publikuar, por thonë se me investigimin do të vazhdojnë në lidhur, siç e thash, me dokumentat që kanë në dispozicion nga një burim që ata e quajnë të besueshëm. Është bërë një ankesë për përmbajtjen. Kështu e argumenton një reporter heqjen e lajmit që përshkruante ndikimin e Rusisë në Ballkanin Perëndimor. Në një përgjigje për ABC News, media evropiane sqaroi se do të vazhdojë hetimet për të konstatuar nëse ankesa ishte e drejtë ose jo. Megjithatë, në artikullin që ajo më pas hoqi, një reporter publikoi edhe dokumenta për të faktuar akuzat. Ishte një raportim informacionesh të marrë nga një burim që normalisht ka reputacionin e tij. Është bërë një ankesë për përmbajtjen e këtij raportimi, duke zbatuar politikën tonë. Normale për situata të tilla, artikulli në fjalë është hequr nga faqja jonë zyrtare në internet, por edhe nga rrjetet sociale, në një kohë që hetimet vazhdojnë për të konfirmuar vërtetësinë e fakteve. Nëse kjo ankesë do të rrëzohet dhe informacionet do të rezultojnë të sakta, ne kemi të drejtë të ribotojmë artikullin. Në artikull thuhej se pas një vlerësimi të deklasifikuar të inteligjencës amerikane në vitin 2022, ku zbulua se Rusia ka financuar me 500.000 dollar Partinë Demokratike të Shqipërisë, në zgjedhjet e vitit 2017, skandali vijon të thellohet. Media evropiane, para se të hiqte artikullin nga faqja e saj zyrtare, kishte publikuar dokumenta zyrtare që tregonin se deputetja e Partisë së Lirisë
Me cilësinë e ish-kryetare së Lëvizjes Socialiste për Integrim, Monika Kryemadhi, kishte marrë pagesa të ndryshme për gjatë vitit 2017 nga kompani të cilat kontrollohen nga biznesmenë rusë që operojnë në biznesin e naftës. Konkretisht, më 15 shkurt të vitit 2017, Monika Kryemadhi raportoi se kishte marrë 5.350 euro nëpërmjet një transferte bankare nga kompania Holdem Holding Limited. Në shkrimin e IU Reporter, po ashtu thuaj se nga po i njëti dërgues dhe po nga e njëta bank, Monika Kryemadhi, kishte marrë në 23 maj të vitit 2017 një dërges tjetër parash në llogarinë e saj prej 13.500 eurosh. Kompania offshore Holdem Holdings është një kompani e cila kontrollohet nga oligarkët rus të naftës Aleksandr Smuzikov dhe Aleksandr Kaplan. Të dy këta individ janë sankcionuar nga Perëndimi për shkak të lidhjeve të ngushta me Kremlinin. Po ashtu, IU Reporter raportoi se më 18 korrik të vitit 2017, ishte vetë Kryemadhi që kishte bërë një dërges bankare me vlerën e 9.687 dollarve, ku përfitues është kompania Vradus Holdings. Kjo kompani kontrollohet nga tregtari rus i naftës Vitali Savin. Më herët revista Forbes ka zbuluar se Vradus Holdings ka qenë një nga donatorët më të mëdhenj të presidentit aktual Vladimir Putin. IU Report është një media e cila operon në Bruxelles që prej vitit 2000 dhe ndjek zhvillimet në Bashkimin Evropian si dhe në vendet që aspirojnë për të integruar në të. Ndërkohë, nga drejtuesi i SPAK bëhet me dije se prokuroria e posaçme aktualisht është duke hetuar çështje të cilat kanë lidhje me korrupsionin. Dhe gjatë raportimit në Këshillin e Lartë të Prokurorisë Altin Dumani ka ngritur si shqetësim mungesën e zyrave për oficerët të Byros Kombëtare të Hetimit. Për herë të parë, kreu i prokurorisë së posaçme Altin Dumani raportoi për ballantarëve të Këshillit të Lartë të Prokurorisë për punën e institucionit që ai drejton. Numri 1 i prokurorisë deklaroi se vitin që lan pas, çështjet me natyrë korruptive kanë pasur rritje me 30% krahasuar me një vit më parë, por mungesën e zyrave për hetuesit e Byros Kombëtare të Hetimit, ai e cilësoi alarmante, duke i kërkuar antarëve të Këshillit që t'i japin zgjidhje. Kemi një situatë alarmante, pasi nuk kemi zyra për prokuror, për hetues të Byros Kombëtare të Hetimit. Nuk e një zyra dhe ambjeti për ekspertët. Si pas Dumanit, puna e prokurorve është ngarkuar, kjo edhe për shkak të çështjeve të mbartura, kryesisht nga ish prokuroria e krimeve të rënda. Prioritet për institucionin që ai drejton është lufta ndaj korrupsionit, edhe për këtë Dumani paralajmëroi se do të shtoi numrin e prokurorve në seksionin që drejtohet aktualisht nga prokurori Edvin Kondili. Sa i takon edhe burimeve njerëzore, i kanë fokusuar më shumë tek linja të seksionit kundër korrupsionit. Edhe prokurori që është komanduar është te ky seksion, madje po mendoj ndoshta edhe një prokuror tjetër nga krimi organizuar të kaloj tek seksioni kundër korrupsionit. Dumani shoqërohej nga ish kreu i SPAK Arben Kraja edhe dy drejtuesit e seksioneve ndaj krimit të organizuar dhe korrupsionit, Adnan Xholi e Edvin Kondili, si dhe drejtuesi e Byros Kombëtare të Hetimit, Aida Hajnaj. Në përfundim të raportit, kreu i SPAK preferoi të shmanget interesit të gazetarve dhe zgjodhi të mos jap asnjë koment. Në krah të Borel dhe të komisionerit Varheli, kryeministri Rama ka deklaruar sot në Tiranë se nisma për të shtuquajtur atë pasaporta të arta është pezulluar deri në një vendimarrje të gjykatës europiane. Dhe nga ana tjetër, Rama ka garantuar se amnistia fiskale do të bëhet sipas rekomandimeve të Bashkimit Evropian. Një tjetër takim evropian në Tiranë, pas samitit në dhjetor, këto të njëjtë për herë të parë Këshilli i Stabilizimit Asocimit u zhvillua jashtë Unionit në një vend të Ballkanit. Me këtë ne duam të japim një sinjal të fuqishëm politik për angazhimin e Bashkimit Evropian ndaj rrugëtimit shqiptar dhe ndaj integrimit shqiptar si antar i Bashkimit Evropian. Përfaqësuesit e Bashkimit Evropian vlerësuan ecurinë e Shqipërisë e lidhur posaçërisht me reformën në drejtësi. Kryeministri shqiptar ishte ai që foli për rezultatet e saj. Drejtësia në Shqipëri, institucionet e reja, prokuroria speciale kundër korrupsionit dhe krimit organizuar, po godet njerëz, individ të lidhur me pushtetin, po tregon kjo reformë dhe po tregojnë këto institucione dhe po tregojmë dhe ne bashkë me to
që koha e të paprekshmëve dhe koha e të strehuarve në ombrellën e pushtetit ka mbaruar. Skema e pasaportave të arta jo pak u kritikua nga përfaqësues të BE-s si penges. Kjo iniciativë është shpezulluar deri në një moment të më vonshëm. Ne patëm mundësinë të mirëpresim deklaratën e zotit kryeministër që skema e pasaportave të arta nuk do të ndiqet më tej. Ka një çështje në gjykatën evropiane. Ne nuk do ta nxjerrim më këtë iniciativë në tavolinë pa parë si do të përfundojë çështja në gjykatën evropiane. Nëse gjykata evropiane do të vendosë kundër pasaportave të arta, kjo është një çështje e mbyllur. Amnistia fiskale, një tjetër iniciativë e qeverisë e parë me rezerva nga BE, do të bëhet tharama, sipas konsultimeve dhe udhëzimeve të Unionit. Ne duam që këtë gjë ta bëjmë së bashku dhe prandaj u falenderojmë për ekspertizën dhe duam të shkojmë deri në fund procesit të dialogut edhe të përmirësimit të draftit. Sot është një draft komplet tjetër nga i që ishte në fillim, fal ekspertizës që ju na keni ofruar. Gazetarët pyetën përfaqësuesit e lartë të BE-s nëse Brukseli ka një pozicionim apo qëndrim ndaj ish-kryeministrit Berisha, i shpallur non grata nga SBA dhe Britania e Madhe. Nuk kam asnjë informacion për propozim për sanksione për qytetarë shqiptar. Në këtë takim të parë të Këshillit në Ballkan, sipas traditës në shtëpinë e Mikpricit, Bashkimi Evropian erdhi me një dhuratë. Jam shumë i lumtur që kemi arritur të gjejmë financime për kolegjin, për kampusin e kolegjit Evropës këtu në Tiranë. Gjë për cilën kemi nevojë tashmë është një ndërtes, një vend i bukur ku kolegji të mund të vendoset dhe ne do të ofrojmë financimin për këtë. Ne do të shkëputemi bashkë për një hapësir të shkurtër publicitare, vetëm pas pak rikthehemi me të tjera informacione. Jemi rikthyer, do të vijojmë me të tjera informacione që i kemi përgatitur për këtë hapësirë. Policia i ka dhënë prangat në sallën e gjyqit një dëshmitari në procesin gjyqësor për vrasjen e Pierin Xhuvani. ABC News ka mësuar se ai ka dhënë dëshmi të rreme para trupit gjykues. Donald Zane ka qenë në makinë me Mehmet Grecën gjatë momentit që u ndaluan nga strukturat e mbrojtjes së votës, grupi ngritur nga Partia Demokratike. Arrestohet një tjetër dëshmitar për vrasjen e Pierin Xhuvanit në 2021 në Elbasan. Donald Zanes ju vun prangat me njëherë pas gjyqit të mërkurën. Sipas prokurorisë, Zane dyshohet të ketë dhënë deklarime të rreme gjatë fazës së hetimeve. Të mërkurën ai ishte thirrur në gjykatën e Elbasanit për të dhënë dëshminë e tij. Me urdhër të organit të akuzës u arrestua. Në deklaratën e parë Zane ka treguar detaje dhe emrat të personave që kanë vepruar në momentin kur ndodhi vrasja e Pierin Xhuvanit, detaje të cilat përputhëshin edhe me pamjet filmike nga vendi i ngjarjes. Ndërsa gjatë seancës, kur u thirr nga gjykata si dëshmitar okular, Donald Zane ka mohuar gjithçka duke thënë se në momentin e ngjarjes ka qenë pas një dyqani rrobash dhe nuk ka parë asgjë. Nga hetimet ka rezultuar se Zane është shok i ngurtë me Mehmet Grecës dhe ndodhej në të njëjtën makinë me të kur u ndalua nga struktura e mbrojtjes së votës, grupi ngritur nga Partia Demokratike, ku bën pjesë dhe i pandehuri Arbër Pavlekaj. Zane është dëshmitari i dytë që përfundon në pranga. Në 24 shkurt, u arrestua gjithashtu në sallën e gjyqit Miles Kurti. Ky i fundit akuzohet se ka dhënë deklarata kontradiktore me synim pengimin e hetimeve nga gjykata. Pierin Xhuvani mbeti i vrarë më 21 prill të vitit 2021, pas një konflikti në lagjen 5 maj, shkaku bën dyshime se një person po shpërndante para për sigurimin e votave për Partinë Socialiste në zgjedhjet parlamentare. Kjo solli përplasjen me strukturën për mbrojtjen e votës nga Partia Demokratike, pjesë të cilës ishte edhe Arbër Pavlekaj. Gjykata e Vlorës la në burg katër rumunë të cilët u arrestuan në Vlorë ndërsa po tentonin të transportonin 260 kg kanabis me kampera drejt Greqisë. Dyshohet se të arrestuarit kamufloheshin si turistë dhe se e kanë kryer edhe herë të tjera këtë veprimtari. Burime nga grupi hetimor thanë se katër të rinjt ishin nën vëzhgim pasi kishin krijuar dyshime me ardhjen e tyre të shpeshtë në Shqipëri me automjete luksoze të marra me qira, kryesisht kamper.
Ngjarje e rëndë ka ndodhur pas ditën e sotme në Shkodër. Një punonjës i sektorit të ndriçimit ka ndëruar jetë pasi ka rënë në kontakt me rrymën elektrike. Ngjarja ka ndodhur në unazën lindore të qytetit, kur grupi i punës së ndërmarrjes së ndriçimit në bashkinë e Shkodrës ka shkuar për të bërë riparim dhe lidhjen e një ndriçuesi të rrugës. Shpëtim Dekodhi mësohet se ka qenë duke u përgatitur për të ngjitur me vinç kur ka rënë në kontakt me energjinë elektrike dhe për pasoj ka humbur jetën. Të kalojmë te një tjetër ngjarje e rëndë, këtë herë në fshatin në Shëndëlli të Konispolit, ku një fëmijë 3 vjeç ka humbur jetën. Sipas policisë, i mituri ka qenë duke luajtur kur është rrëzuar aksidentalisht në liçen, ndërsa familjarët e tij po punonin. Fëmia është nxjerrë nga uji nga të afërmit e tij dhe është transportuar me urgjencë drejt të spitalit të Sarandës. Pavarësisht përpjekjeve të mjekëve për gati 1 orë, 3 vjeçari nuk ka arritur të mbijetojë. Presidentët e tre vendeve europiane, Macron, Scholz dhe Meloni, nëpërmjet një letre zyrtare, inkurajojnë në shkrimin e marrëveshjes për dialogun mes Kosovës dhe Serbisë në takimin e 18 marsit në Horë të Ohër të Kurtit dhe të Vučić. Dy ditë para se kryeministri i Kosovës Albin Kurti dhe presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić të takohen në Ohër për të negociuar planin europian që synon normalizimin e marrëdhënieve. Këshilltarët e tre liderëve europian, presidentit francez Emmanuel Macron, kancelari gjerman Olaf Scholz dhe kryeministres italiane Giorgia Meloni, përmes një letre zyrtare kanë inkurajuar në nënshkrimin e tij. Emmanuel Bonnet, Jens Plotner e Francesco Tolo kanë deklaruar se qëllimi i negociatave është që të nxisin hapa konkret për realizimin e një marrëveshje mes dy vendeve. Sipas tyre, Prishtina duhet të përmbush premtimin për formimin e asociacionit, ndërsa Beogradi duhet të pajtohet me faktin që Kosova është një shtet fshinj, që ka perspektivën e saj europiane dhe vendin e saj në bashkësinë ndërkombëtare. Ajo që të dyja palët duhet të shmangin është që të riinterpretojnë fjalën e dhënë, sepse duke e bërë këtë, ata do të shpërdoronin këtë mundësi unike dhe do të rrezikonin të bllokonin rrugën drejt antarësimit të vendeve të tyre në Bashkimin Evropian. Këshilltarët e tre liderëve europian kanë qenë në Prishtinë dhe Beograd, ndërsa mendohet se kanë qenë këta që e kanë prezantuar të ashtuquajturin plan gjermano-francez, e njohur tashmë si plani europian për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet Beogradit dhe Prishtinës. Ylli i Hollywoodit, aktori Leonardo DiCaprio, është shprehur i lumtur për vendimin e Shqipërisë për të kthyer shtratin e lumit Vjosa në një park kombëtar dhe DiCaprio ka falendëruar ambientalistët, po ashtu edhe qeverinë shqiptare, që ju përgjigje atyre pozitivisht duke krijuar parkun e parë të egër të ruajtjes së një lumi, siç tha ai, për brezat të cilët do të vinë. Historik është vendimi i qeverisë shqiptare për ta shpallur Vjosën park kombëtar për aktorin Leonardo DiCaprio. Avokati i natyrës postoi në Instagram këtë video me këtë koment, pasi kryeministri Edi Rama firmosi aktin final për të mbrojtur sipas standardeve ndërkombëtare lumin e egër të fundit në Europë. Sot është bërë historia. Bashkëpunimi mes qeverisë shqiptare, shoqërisë civile dhe biznesit ka bërë që të krijohet parku i parë kombëtar i lumit të egër në Evropë. Krimi i parkut kombëtar lecon zgjidhjen e sfidave me të cilat përballet Vjosa, si për shembull ndotja e ujit dhe tokës, menaxhimi i mbetjeve dhe shpullëzime. Aktori i njohur Leonardo DiCaprio, i cili i ka reaguar shpesh për mbrojtjen e këtij lumi, e quan misionin e përmbushur. Lumi Vjosa do të rrjedhë i lirë për gjithmonë nga burimi në det për ta shijuar brezat e ardhshëm. Një vizion i ri për ruajtjen globale të ujit është këtu. Urime për të gjithë ata që e bën realitet këtë përpjekje të mahnitshme. Zona e mbrojtur prej mbi 12.700 hektarësh përgjat Vjosës do të krijojë gjithashtu mundësi ekonomike për komunitetin atje përmes zhvillimit të turizmit miqësor me natyrën.
Turizmi rezulton të jetë industria e cila ju kthye më shpejt normalitetit pas pandemis, si pas Eurostat, turizmi u rrit me gati 20%, duke raditur Shqipërinë të dytën në rajon pas Serbisë. Shqipëria ka ecur më shpejt se vendet të cilat kanë një traditë të fortë në turizmin detar, si kundër janë Kroacia dhe Malezi. Shqipëria ka pasur një përmirësim të shpejtë të sektorit të turizmit pas pandemies. Eurostat ka bërë një analizë të net qëndrimeve të turistëve në vendet e bashkimit Europian dhe në rajon, ku vërehet se Shqipëria ka pasur ecurin më pozitive, duke u renditur e dyta pas Serbis. Si pas të dhënave të Eurostat, rezulton se në Shqipëri u regjistruan gjithsej 3.8 milion net qëndrime nga turistët e huaj në 2022-shin. Kjo tregon se ky sektor është me një rritje prej 17.6% në raport me 2019-ën, ndërsa nëse e krahasojmë me 2021-shin, rritja e net qëndrimeve në Shqipëri është me rreth 20%. Ndërkohë, Serbia mban vendin e parë, duke regjistruar një rritje të net qëndrimeve me të paktën 21.8% në krahasim me periudhën para pandemisë. Malezi, i cili njihet për turizmin, ende nuk ka arritur të rikuperoj humbjet e pësuara gjatë pandemisë dhe rezulton se net qëndrimet janë rreth 8% më pak se në periudhën e para krizës. Maqedonia e Veriut ndërkohë rezulton me shifra edhe më negative. Sektori turizmit ka nisur pozitiv edhe për fillimin e vitit 2023. Shqipëria ka pritur mbi 833.000 të huaj, vetëm në janar të këtij viti, duke e shënuar një nivel rekord nëse e krahasojmë me vitin 2022. Në total janë 379.000 turistë më tepër që kanë vizituar vendin edhe gjatë dimrit. Kjo tregon se tashmë nuk është i preferuar vetëm sezoni turistik i verës. Si pas Instat, rreth 96% e shtetasve të huaj që kanë ardhur në vend, kanë qënë për qëllime pushimesh ose vizit tek të afërmit. Unë jam Arlind Isa, live nga Larisa në Greqi për Special Report. Ky është ABC News. Ka rritur në 15 numri i viktimave si pasojë përmbytjeve në Turqi, ndërkohë që janë me 10 persona të cilët rezultojnë të zhdukur. Stuhia goditi 2 nga rajonet të cilat u shkatruan nga tërmeti i muajit kaluar. Të paktën 15 persona kanë humbur jetën dhe mijëra të tjerë kanë mbetur të pastre, si pasojë përmbytjeve të shkaktuara nga shqiret e rrëmbyeshëm në Turqi. Reshjet intensive goditën dy rajonet që u shkatëruan nga tërmeti katastrofik i muajit kaluar, Adiaman dhe Shanli Urfa. Referuar mediave turke, raportohet se mes viktimave ka edhe persona që jetonin në çadra. Disa persona raportohen si të zhdukur, teksa autoritetet përkatë se janë në teren për gjetjen e tyre, se dhe për të pastruar rrugë të përmbytura dhe me balt në të gjithë zonën. Rrugët kryesore u kthyen në lumenj duke lënë të përmbytur shtëpi, spitale dhe biznese. Rrjedhjet e fuqishme të ujit morën gjithashtu përpara disa makina dhe çdo gjë tjetër përreth. Agjencia turke e menaxhimit të fatkeqësive bëri të ditur se në dispozicion u vendosën zhytës profesionist, të cilët u përfshin në përpjekjet e shpëtimit në secilin prej dy provincave. Shiu i dendur përmbyti gjithashtu njësinë e kujdesit intensiv në spitalin e trajnimit dhe kërkimit, ndërsa pacientët thuhet se janë transferuar në një spital tjetër. Shkollat kanë pezulluar mësimin deri në përmirësimin e situatës. Sipas parashikimeve, rreshjet e shiut pritet të jenë me intensitet të lartë, të paktën deri në fundjavë, duke e rënduar dhe më shumë situatën në zonë. Provincat ku jeton rreth 2.7 milion njerëz u goditën nga tërmetet e muajit të kaluar, të cilët vranë më shumë se 48.000 njerëz në Turqi dhe lanë miliona të pastre. Në Francë, presidenti i vendit Emmanuel Macron ka vendosur që të përdorë fuqinë që i jep kushtetuta dhe ka miratuar projekt ligjin mbi reformën e pensioneve, i cili ka ngjallur tensione të mëdha dhe kjo lëvizje e qeverisë franceze pritet që të kundërshtohet nga opozita, të cilët mund të mbajnë edhe një seancë votbesimi.
As revolta qytetare dhe as protestat masive nuk e kanë dalur presidentin francez Emmanuel Macron, që të miratoj reformën e pensioneve e cila do t'i detyroj qytetarët që të punojnë 2 vite më shumë për të marrë një pension të plot. Këtë të njëjtë presidenti francez vendosi të shfrytëzonte fuqinë që i jep kushtetuta për miratimin e reformave pa shumicën e votave pro nga asambleja kombëtare. Ky vendim i qeverisë për miratim të reformës vjen pasi vet presidenti Emmanuel Macron dhe kryeministria e Francës Elisabeth Borne e dinin se nuk gëzonin shumicën e nevojshme në asamblen kombëtare. Megjithatë, pika 3 e nenit 49 në kushtetutën franceze mund të jetë një thik me dy presa për qeverinë. Në këtë nen të kushtetutës parashikohet se kryeministri i vendit pas diskutimit me Këshillin e Ministrave mund të miratojë projekt ligje të ndryshme pa pasur nevojën e shumicës në asamblen kombëtare. Por në të njëjtën kohë, nëse diçka e tillë ndodh, antar të asamblesë kombëtare mund të thrasin antarët në një seancë votbesimi për të rrëzuar miratimin e projekt ligjit. Që një seancë votbesimi të mbahet, duhen të paktën 1/10 e firmave të antarëve të asamblesë kombëtare dhe me siguri diçka e tillë do të ndodh. Sipas kushtetutës franceze, seanca duhet të thërritet brenda 48 orëve nga miratimi i projekt ligjit. Lëvizja e qeverisë franceze sa i përket miratimit të reformës së pensioneve, ku qytetarët do të dalin në pension në moshën 64 vjeçare, nga mosha 62 që dalin aktualisht, pritet të sjellë protesta të tjera masive dhe përfshirje të qytetarëve në greva të mëdha. Kjo lëvizje e presidentit Emmanuel Macron erdhi vetëm disa minuta përpara se të vendosej se kur do të mbahej seanca e votimit në asamblen kombëtare. Personazhet të artit e kulturës vinë të rrëfyer ndryshe. Po ti që ke bëhet, ta ti të bëhesh poet. Në udo është hulmi fiktorës realiste. A i film ka të dy palet, nuk është pëlqyer. Është dhe natyre Ismailit që është shumë autoritare. Dhe po e luaja unë për herë të parë mbas censurimit. Nëse ti në tregun e punës nuk e në Shqipëri, pse jo ti të mos shkosh të trokasësh dhe të atashohesh në një skenë tjetër? Ky është pra mua i tha i babës tim tha, se baba im ka qenë instrumentist. Kështu që kjo gjëja mua më ka detyruar që të ulumtoj. Mendon se do vi së shpejti kjo apo kur? Pas mesnatë, nga e hënën e të njëjtë, në ABC. Viktori Gazmend Leka ka çelur në fjerë ekspozitën e tij, të cilën e ka titulluar Kaloi një grua dhe për herë të parë ai rrëfen edhe ndikimin që nudot kanë edhe në krimtarinë e tij. Për dy javë vardashësit në fjerë do të mund të admirojnë pikturat nudot të Gazmend Lekës, pjesë e koleksionit Kaloi një grua. Leka rrëfen për herë të parë nga fjeri, ndikimin që nudot kanë patur në krimtarinë e tij. Në fakt unë kam titull të vjedhur. Unë shpeshe më kujtojnë shumë gjëra të cilët kam lexuar nga letërsia, kur kam qenë i ri. Ka pas qenë një film këtu, Kaloi një grua, dhe doon lidhet. Ja? Që quaj Kaloi një grua, ishe një vajzë e cila vinde nga kryeqyteti, ju prish makina, dhe në një fshat ku ajo shkoi, e këtojnë që ndeti nuk e di një ava, u smunga, pandesi, disë më e mëndë, të lovit i gjithë fshatin. E këtojnë se ajo fliste ndryshe, hamte ndryshe, vishe ndryshe, parfumi ishte ndryshe, dhe gjithë burrat e fshatit që rrinin në kafene dhe këton dhe shikoni shumë çuditshme. Por nuk ishte kjo çudia. Çudia ishte kuriku, la të poshtrohun e madh atje. Do thua ti çite ka me pikturën tënde. Ka lidhje sepse ky lloj ishulli, ky set me nudo që unë kam bërë, ka të lovitur komplet gjithë krimtarin tim, që ishte me kreshni, që ishte me simbole, që ishte... Do në gjithë ato pleqë që më rrini mua në kohë, do kur panë që edhi u afrua kjo, atëre ndjen një lloj parfumi. Këtë e thash në mënyrë shumë metaforike në ta parë. Ekspozita u mundësua nga kuratori Ermir Hoxha në galerinë Vilson Kilica, që për autorin është një vend i dashur. Unë jam shumë i dashuruar me të, sepse unë kam dhe miqë e shok, e kolegë, e studente, edhe prindë studentësh, edhe një publik që është publik ardhëdashëm. Thierry ka Apollonin afër, domthonë ka pas ku kanë studiuar perëndorët e Romës, kanë ardhur këtu, që kanë studiuar, ka pas teatro, ka pas kultura. Dhe skulpturat atëherë ishin edhe ai nuditeti që pyete. Kështu që Thierry le të themi është një qytet i shtrezuar, ka shumë shtresa kulture brenda. Aq po tepër që un kam dëgjuar dhe që ka pas shumë
si vetëm dhe koleksionist. Koleksioni pikturave me titull Kaloi një grua është prezantuar 2 vjet më parë në kryeqytet, por vazhdon të ngjallë interesin e publikut dhe admiruesve të pikturës. Kemi ardhur bashkë në fund në abcnews.al, mund të klikoni për të tjera informacione, mund të na ndiqni edhe në radio ABC në valët 105 FM. Vetëm pas pak do t'jeni me kolegun Arlin Disa me special report, ndërsa bashkë